Pățis? Ta bandit, me armë, Cecili, Samuel Doka, i dënuar, dhe në kërkim si pas informacionit ti. Don Doka, i dënuar dhe në kërkim, dhe Gent Sakisa, sot në Shëngjin, kanë sulmuar me armë, kanë qëlluar dy herë, jo një herë, si shtot policia e drogës, dy herë, drejt aktivistit të lësis, zotit Florian Brushku, dhe i kanë goditur edhe me pistolet me kokë, nuk ka nevojë të shikoni shenjat. Kjo ngjarje ka ndodhur vetëm 70-80 metra larg qendrës së votimit. Tani do të shkoj bashkë me zotin Florian Brushku, bashkë me zotin Gjovalin Tusha dhe bashkë me zotin Bernard Vokrin, prokurori. Do të bisedoj edhe me prokurorin e përgjithshëm. Lezhë apo e, prandaj janë turbuar. Zagarët e kryesadistit, të cile u thuhet se nëse nuk mbushni kutit, nesër do përfundoni burg. Ata kutit nuk kanë për të mbushur dhe ora e gjykimit të drejtësisë, se populli po e gjykimi dhe gjykimi i popullit është i padiskutueshëm dhe i pacënueshëm dhe ora e drejtësisë do fillojë që nesër. Nuk do të fillojë në 9 shtator. Do ketë surprizë, kam thënë. Dhe po u them që ora e drejtësisë do fillojë që nesër.